kupton, do i bim më të fortit që duhet me i ra. O Lashian, o zemra vllai. U bole shul, ku je? Jo, ti je bole shuli e, dhe je karder djalë, veç ti e Fabio Dushku m'keni mrojt. Allah të qoftë, më vdek çuni, o Laçian, unë jam çun që s'ta harroj një të mirë rob dhe mrapa 100 vjetëve. Një gjë Për sekondë, a di ku është problemi? Problemi që ndro këtu se këtu duhet ka herë me i thirr derri daj. A di e ke parasysh ka raste që për shembull ti mund të jesh live me dikë që s'ke qef me e pa me sy, po për hir të njëjtë tjetër rri live. Edhe këtu për shembull kanë diçka njerëzit, për shembull bani Kozaku i gabim, ato me zi presin, o Fabio, o Bëlëshul. O Fabio, hajde futu çik live, o njanë qeta, aman o vlla. Njerëzit me zi presin që ti të bësh një gabim edhe ta përdorin për show, jo se janë patriote, ma patriote se ti. Do me thonë të gjithë ato njerëzit që kanë marrë çamën tane mas toke, edhe kanë dalë në video dhe kanë folë ato e kanë përdor dhe kanë gjetë rastin me e përdor. Ti të paktën ke diçka, ti ke diçka, për mendimin tim ti ke diçka që hallat, ke diçka që për shembull e ban e gabim, e ban për show, për audiencë, po se kupton që e do bën, mo ke i zonë se kur e shef se ka dalë keq ti të kërkon e folje. Ta Po ke. normale, burr, po E kupton. Tash njerëzit e kanë shfrytzu këtë punën tane për audiencë. Burra e gratë kishin vu mrapa ty, shive qa ke ba, qa s'ke ba, pa ti s'ke ba në gjarë, burr, se funi funit ke fol kot më burr, ndaj kupton. Kam fol në unë, po s'jam bë meme. Ke folë dhe ti po se bë me, po jo. Po ti Lashian, këta më dun, mua burr se Na kupton, kam shumë audiencë madhe, kurse ti, a kupton, ti 500 veta, 1000 veta ke, a kupton, edhe nuk gjuhen shumë, ti s'kan interes për ty. Po tham, po këta pra po tham. Pra ne e bënë një video sot, nuk e di e ke pa. Rob ta di kush më tha, me rob si nuk të shkon mejna kush më tha. Se erdha në shtëpi, rob më tha plaka, plaka ime që s'merr veshere. Tha më qa ke bore, tha qa ke bo ashu, amone, mos shaje, mos ashu. Tu fole bu si shka nona se rëp të motra na shojnë në TikToker, me rëp shtëpi. Edhe merdi dhe tu. Zemën audienca më e bukur në botë më gjop edhe ufot na njohin. A di që rëp shumë ke live jo. Unë jam i shëmtuar vet, kam gocat më bukur në Shqipëri ki levin. Unë vetë jam i bukur. Po. Këtë video kam për këtë ato personazhe që shfrytëzojnë fatkeqësinë e një shqiptari, një atdhetari tonë për audiencë. Dhe e kam për gjithë ato që vjen flamur kombëtar këto mrapa, UÇK, flamur shqiptar, Ismail Qemali, Adem Jashari, ato shoku im janë heroj të kombit tonë. Po jo me shfrytëzu ju er burr. Po që doni mër burr, zeni pjesën e dikuj që ka sha, e veni këto mrapa, sha e në deni ju, po nuk bëhen shumë, po s'bëhen për shumë. Po nuk jeni më mirë ju që vetëm priti sa ta bëjnë i gabim të zaku, a sa ta bëjnë i gabim dikush e në burra me të me gjoja, qa jeni, po qa je, po ti. Leze e shikoni pastaj se ja u kanë kthy përgjigjen këtyne personazheve që me zi presin që ta bësh diçka ti ose unë ose i tjetër dhe e marrin edhe e shfrytëzojnë gjë, shive qa bani ky, e shef sa i keqa ky. Ato janë mutat vetë mër, thjesht gjenë një.